5-17 e kitë të tonin. So? Gjithsej, 5-17. Në regullo veç të këshyre edhe një parfim se më pa thonë me këshyre një. Allo, hej. O, Donat, hajde në kurre, së të gjime dhe porë, gjime të... Jo, në një Shqipni jam për në ty. U, në gam, hej, në gam, aplikacion e One For It, e ki? Po, më në që shtë ka One For It? Super, në gam. Këshyre, qëmeti mu... 600 qëmeti mu, 600, se dhvim rena pik 0, 2 sekunda vin. As me fuj, s'pëm me fuj ma shpejt. 600 euro që me taj t'i kthejë në ty, më stanin. Soj po t'a pagjes pal? 570. 550 bën edhe një kofë për meje. Me kartel, po, me One For. One For, ku dush t'i be, veç I Lyp.